Pak minuta pas orës 10, kryetari i kuvendit Glau Konjufca arri në salën e gjykimit në gjykatën themelore të Prishtinës. Konjufca po balafaqohet me akuzat e prokurorisë për hedhje të gazit Lotcjells në mbledhjen e kryesisë të kuvendit të mbajtur në gusht të vitit 2016, por krye parlamentari nuk e ka shfrytzuar të drejtën e mbrojtjes për të përgjigjur para gjykatës duke vendosur të mbrohet në heshtje. Deklaratën kryesore ka ndonë fazat e mërshme të këtij procesi, asaj përmban, kështu që përgjigjet këtë opcionin e mbrojtjes në heshtje që në marë mundësën edhe ligjë. Para prakish gjatë kësaj seance, dëshmin lidhur me ngjarjet e asaj date dha deputeti Palekaj. Megjithatë, as Lekajt nuk i kujtohet se kush hodhi gaz. Sa i përket mbledhjes kryesisë së kuvendit, nuk më kujtohet që është ndërprerë dhe nuk kam njohuri që është ndërprerë një mbledhje kryesisë. Para datë, nuk më kujtohet. Gjatë seancës, gjithashtu janë administruar provat, përfshirë edhe proces verbali mbledhjes së kryesisë së kuvendit që u propozua si provë nga prokuroria. Gjatë leximit të ankës, e kam pasur që është përmendur mbledhja e kryesisë dhe kam marrë proces verbal që nëna përmendet. Kjo është publike. Në fund të javës është planifikuar fjala përfundimtare në këtë rast, vepra penale të cilit sipas prokurorisë është kryer në vitin 2016. Konjufca akuzohet se sa ishte deputet, hodhi gaz Lotcjells në mbledhjen e kryesisë së kuvendit në kundërshtim të ratifikimit të marrëveshjes për demarkacion me Malin e Zi.